Sot bëhet loja e mafia pra? Kjo e ka pëlqen mafia. Mos kësaj. Mirë jemi. Votoni, votoni. Shikoj pak, sa e bukur është bërë. Inshallah s'ka njerëz zgjuar në këtë orë. O, zoti ma, të lutem, fli kështu se je shumë. Që s'ta rrethojnë. Mirë jashtë, po dhe këtu brenda, ku na gjetën. Pa ne meshkuj s'duhet më në zgjata. Jo, me se mezi i kam mbjell me gotë. I ke mbjell? Ku i ke mbjell ti? S'i ke mbjell. Ku i ke mbjell? Po pse s'i ke mbjell këtu anash, apo përtove? Atë ranë ma vonë. Këtu. Të ranë? Si ishte mirë klinika që i mbollë? I kam shumëfishuar, nuk është se unë vuaj, unë vajta bëjmë mbjellje në fakt për lulen e kokës.